Policia e Durrësit dhe forcat Shqiponja kanë finalizuar operacionin e koduar Mesnata, duke zbardhur dhe dokumentuar 11 vjedhje automjetesh dhe banesa të ndryshme, të ndodhura gjatë viteve 2020-2021 në qarkun e Durrësit. Gjatë aksionit është arrestuar shtetasi me inicialet EN, si dhe janë shpallur në kërkim dy shtetas të tjerë. Shërbimet e komisariatit të policisë në Durrës në vijim të punës për zbardhjen dhe dokumentimin e vjedhjeve të ndodhura më parë, kapjen dhe vënjen përpara përgjegjësisë penale të autorëve, finalizuar operacionin e koduar Mesnata, ku arrestuar një person dhe shpallën në kërkim dy të tjerë. Dy shtetasit e shpallur në kërkim, si dhe personi i arrestuar, rezultojnë se janë autor të 11 vjedhjeve të ndodhura gjatë vitit 2020-2021 në qarkun e Durrësit. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprimet të mëtejshme.